أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Në fillim, e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala Vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm atë e adhurojmë E lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala Që të gjithë besimtarve Allahut ju sill, shërim, mirësi, bamirësi E në e falë me katët tana, ja Rabbil Alemin Quhem Skender Umeri Jetaj afër ulmit Kështu që pe përmeni një vend Se është maj njoftën në Gjermani që e njofin njerëzit Këtë qytet Jetaj në Gjermani që 32 vite Kurse me sirë, me magji Mirëm që 7 vite Me qenë se Jam kanë Vet i sprovum familje Me sirë me magji e kështu që këtë profesion e ka marrën për mbar njerëzit, jo veç për familjen time, po për mbar njerëzimin. Mirë me rukje, ma ka mësu Allah subhanu wa ta'ala kunder sirrit, kunder magjis, edhe kunder shumë e shumë tjera sëmundjeve. Biografia ime është kështu, jetoj në Gjermani që 34 vite, që 32 vite jam imam, i kry gjitha ceremonit vetare, po gjami temen, nuk kam atje për parat arsye se kemi pak shqiptar ku unë jetoj atje. E kështu që i kry gjitha ceremonit vetare, po kone fundit që 7 vite mirëm me rukje. Rukje do thet lexim i Kur'anit, për ata persona cilët janë të prekur prej syrit të kesh, prej magjis, prej sirrit, edhe për shumë e shumë disa sëmundjeve. Me qenë se këto sëmundje të cilat lajmrohen të disa persona, këto dhimbje, këto vujtje, nuk ka mundësi për me shëru mjekësia. E kështu që Allahu Subhanu wa Ta'ala Në ka të regu në suratul El Isra, ajeti nëmër 82, ku Allah subhanahu wa ta'ala thët, E'udhu bilahi minë shëjtanë rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Wa në nëzëllu minë lë Kur'anu, Wa hua shifatu wa rahmetu lil muhminin, Wa la jezidë dhalimina ila hasara. Që në përkëthim do të thët, Ne e dërgum Kur'anin shërim për besimtarët, Kurse, mos besimtarve do tjetë në dëshkim vujtje. E kështu që Kur'anin e kem shërim për të gjitha smundjet. Allahu subhanahu wa ta'ala mas pari e ka qu shërimin, tane e ka qu ilaqin. Në dunjat, vetëm dy smundje nuk kanë shërim. Edhe nuk kanë me pas shërim edhe as kanë me mujt me gjithë ilaqin barën aty në dy smundjeve. Ajo është vdekja edhe pleqëria. Atëherë, Hoxh, ne po vazhdojmë me pyetje. Ndër pyetjet e para që edhe publiku t'i ka interesu, është me na fol për sehirën, na tregu se mas pari çka është sehirja, edhe sa është e përhapur në Kosovë. Sehri, magjia, është e përhapur jo veç në Kosovë, Po, mbarë botën, mbarë në dynjan. Po, ndoshta për para nuk o konë ka shumë e për hapun, po, sihri magjia bohet vetëm shkaku gjelozis. Vetëm e bon ndarje. Vetëm e të blokue. Mos me të lonë me shkue mrapa. E sihri magji dhe të thëtë, njëje, është e lidhën diçka njëje, o lidhë diçka njëje. E qka mundet më lidhë njëje? Njëje mundet me i lidhë ato pun gjini shejtani. Sirri, magjia, i ka dy stacione. Ai ose ndalet në krye, në trut vogël, ta blokan trunin e vogël, ose ndalet në lukth. Për shembull,
një person mund e kuptan se ka sihër magji, ai fillan me undapi familjes. Nuk rrinë së bashku me familje. E o rrinë grun, e o rrinë familjen. E sheva e vesi diçka nuk është në regull me ta. O është bo sirri magjia, për shemull, më ndaj për gruz vete, ose gruja më ndaj për burit. Gjidit, shejtanet, dhuratën më të madhe, kurorën më të madhe e kanë, kur një gjini shejtan e ndan gruan për burit, për shemull. Fronti i e gjinve, i shejtanve është deti. Edhe në mramje, kur vinë tash shejtanet, ai mai mavi tyne i vete, çka punove ti sot, dhe ti shtina dy persona mu hongër në mes veti. Ti të çka punove, thet, une thet sot, thet, e bona thet një vepër, thet, ashtë mirë, sa që thet, e ndaj ta grun për burrit. Që kjo gjinje, që kjo shejtani, mai mavi tyne, thet, hajde ta shte ullu në karikën tem, edhe mere kurorën tem, se ti e ki vlerën matë mave. Se gjinit e kanë dhuratën matë mave, kur e ndanë, gruan prej burrit. Ne lusëm Allahin ja Rabbi, që Allahit na mundson të mbrohemi prej sirrit, prej magjisë. Se vërtet, sirri magji është e realitet. Edhe në Kosovë është për hap aqë shumë, sa që ndoshta para 30 vite nuk o konë kështu, po për para, ndoshta si kanë kuptu njerëzit të sene, kurse unë edhe po që ditëna, ku po imsuen ka shpejt, ka që shumë ka magjistar, sa që janë gjendje me nda gruan për i burrit, janë gjendje me nda fëmijën për i nane, Allah i shkatroft ja, Rabi, ne lusëm Allahin që Allahi na mbron për sirrit, për i magjis, se vërtet, sirri magjë është realitet, edhe është për hapë, si do mësë në Kosovë, me shumë e shumë e shumë e shumë vende. Hoxha, më është më nga të regu, si duhet të mbrohemi nga sehirja ose nga magjia? Nëse në trupin e jonë ka sihër, ka magji, shenjat, simptomet e sirrit magjisë janë të shumta. Po mbrojtja ma e mirë për më mbrojt për sirrit për magjisë është falja e 5 kohëve të namazit. Është dhikri i mëngjesit edhe i mbrëmjes. Është gjithmonë të jesh me abdes, të ndëgjesh Kur'an dhe të lexosh Kur'an. Sidomos në shtëpinë aty në personave ku janë të smut për sirrit për magjisë, është mirë që ndëgjohet Kur'an, e mas mirë ti është të lëshohet, të ndëgjohet Kur'an në shtëpi, Suratul Al-Baqare, edhe Suratul Ali Imran. Muhammed Al-Islam ka thonë, në atë shtëpi ku ndëgjohet Suratul Al-Baqare, gjinet shejtanet për 3 dit nuk kanë mundësi me hi në atë shtëpi. Ani anvisja që i punon punë të shpis, letë ndëgjohet në atë shtëpi kur anë. Kështu që mbrojtja ma e madhe për më mbrojt për sirrit edhe shërimi ma i mirë është namazi, dhikri, abdesi, leximi Kuranit, ndëgjimi Kuranit, dhikri, më i mirë është të thuhet bilim spaku një mirë njerë fjalla bismillah, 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 bismillah. Edhe të thuhet fjalla la ilaha illallahu wahdahu la sharika le, lehul mulku wa lehul hamdu be huve ala kulli shay'in qadir. Spaku 100 herë në ditë. Wallahu, kush e thot këtë dhikr nuk do të ketë mundësi ta e prek gjini shejtani. Edhe kur të dalemi për shtepis, të dalemi me namaz, me abdes, me dhikër. Pastaj, nuk s'ka mundësi me naprek asë një gjinë, asë një shejtan. Kur hecimi ne, doke se si kur se po frynë fryma dhe peqen plunin për paraneve. Ashtu ikin gjinet, shejtanet nuk kanë mundësi asë me naprek, asë me nasëllume. Hoxhën, a të regën, qysh mundet me kuptu një person që i kanë bo sehire, cilat janë simptomat? Po. Simptomet më të shpeshta që një person i kuptan që i kanë bo sehër magji, është
Nëse sirri është i pim, atëhere do të ketë dhimbje në lukth. Çka në lukth? Kur të hanë buk, i dhem lukthi. Kur të hanë buk, i fryhet barku. Kur të hanë buk, i forcohet barku. Kur të hanë buk, i vjen për me këthyje. Pasaj, qito e ka një vështërsi me marë frymarje, edhe shpesher ja sulmon zemrën. Edhe do këtë se mos do të ketë ndo një qest sulum ja sulmon zemrën, ka frikë mos do të ketë ndo një sulum të zemrës. Pastaj, nëse se sirri, magjia e ka dy stacione, ose nalet në kryin trunin e vogël, ta blokon, ose nalet në lukët. Nëse është nalë në kry, atëherë ka dhimbje, i dhem kry, shkon të mjeku, mjeku i thet e ki migrenën. Po këtë smundje, mjeku nuk mundet më shëru, mundet vetëm pak për më shqetsue, se këtu janë smundje shpirtërore, e smundjet shpirtërore shërën vetëm e ledhja Kur'anit. E kështu që dohet të bëjnë rukje. Pastaj, personi cili ka sihër, magji, natën nuk e merë gjumi, të na thujnë për me qatët shpesh, disa të merë gjumi. Po kur të merë gjumi, she ondra trishtushme, she ondra me gjarpnit të zi, se gjarpnit të zi janë gjinë shejtan, she ondra me maca të zeza, she ondra me qetë të zi, she ondra me personat të vdekur, edhe she ondra se pesulmojnë, po dojnë me mytë, po dojnë për me shkatruhe, edhe e natën qohet e friksushme, dhe shqyqyr që keshë në gjumë se paten për me më shkatruhe. Me në gjithë kur qohet, qohet e lodhën, i vjen me bërti diçka, është agresive, i vjen me kajton, pa kur farshka ku kanë, shpesh fërkesh, edhe harrojnë shumë, e len një punën diçka, e len një sena, të për shambull, shprejtin elektrik, e len dhejzë dhe e harrojnë me shkumë për me e shumë. Kështu që nëse nis një punë, e len atë punë e kap një punë tjetër. Ka njerë pështillet edhe vetë, nuk din as vetë shfar punë për me bo. Personat, cilë tjenë prekon me sirë me magji, shkojnë shpesh në banjë dhe në vece edhe në alën. Se gjinë e shejtanët indalojnë. Se gjinë e shejtanët banese ati në është banjë. Këta përqendrohen shumë në banjë dhe në vece edhe së ndalin qasë shpejt. Se i ndalin gjinë e shejtanët. Pastaj, kanë probleme me sy. Prej syve nuk shofin qasë mirë, shofin së kur trubull, shofin së kur gjizilojna, shofin se së kur rjetë, shpesh herë kanë djekësim syve, edhe qërpik të syve i rejnë shumë shpesh. Pastaj, ka dhimbje në lukth. Pastaj, ka dhimbje nërbri, që të nërbri ka dhimbje. Pastaj, stacioni, centrala e sirët magjis, le të kuptojnë se që të është, që të. Çdo personi cili ka sirë magji, le të shtërngon qitë pjesën qitë ma tepër, qitë e blokojnë. Kur e blokojnë qitë pjesën prej qafe, ai person nuk mundet me hecën, shumë punon pak lodhët, hecë pak i dhomi shputat të këmës. Pastaj, kur del jashtë e ka një lej frigje, një lej tute, pe për cilë dikush, këta persona ndohen për familjes, rinë vetë, ndohen për shoshnis, s'kan qef me nejtë me shohë, pastaj kan qef me kondë vetë mumë, edhe në shoshnis s'kan qef me nejtë, se ju do këtë se këta njerëz janë diçka të veçantë edhe për përcjellë dikush. Ma antarët familjes rroken pa kur fa shkaku, nuk e dina shkakun, pse shkaku për me u shkatruna, kurse janë shenjat e sirit magjis me unda burri dhe gruja. Pastaj, nëse është bo sirri me unda burri dhe gruja, gruja nuk e dënë burrin, nuk e dashuron burrin. Edhe plus, ka gjelozin të ndoshta e thët tiki tjera, të s'ki interese për muë, edhe aqë shumë nuk e respekton burrin, sa që shpesher i full disa fjallet, sa që në odhë bila, burri thë ta, mërë që kjo gruja jam, që ka obo me ta, këto simptome janë edhe të burri.
Nëse burrit i kanë bosir magji, në undapi burrit, pe gruas, ata kanë probleme në shpi. Le të kuptojnë, se burrë dhe gruja, hahen, kanë gjelozi, nuk rinë me njëre tjetrin, nuk hajnë buks bashko, ndahen, s'kan kur far kontakti, s'kan kur far miqësie, s'kan kur far bamiqësie, qështë shumë e kanë gjelëz një unë i tjetrin, sa që në gjendje ku ullë burrëja, ty mësë më ullë aja. E, hoxha është ma e përhopën se irja të femnat apo të meshkojt? Të femnat. Pse të femnat? Për atë arsye se femnat i mashtrujnë shumë shpesh, edhe femnave mundet mjë busirë shumë ma shpesh, edhe qëlimin e ka se kur është busirë ma gjia të gruja, atër të shkatron këtë familjen, se thmin s'ka kush për me më kujdes për ta, ti si në gjendje, as me mojtë punën, as me më kujdes për thmi, edhe kur gruja të refuzon, të refuzon thmin, edhe ma e keqe qka është. Nëse është busirë, me sende shumë të vështira, edhe ajo shumë është të prekne, gjini thëtë me rëthikën më të fmion, me rëthikën më të djalin, ajo kalon për sistemit botës tjonë. Nëse banojnë në Ibanez dikon, 7, 8, 4, thëtë flyturët që ta se të je zëgë, gjini, shejtani, nuk e lëshën këta persona për pa imbyt krejtë. Ose thëtë, me rëthikën më shëjvit. Ose, merë një litarë fërë e vihtën. Hoxh, merë të cekit që gjinë atërin, ose banesa atëne është në banjë. Po. Pa mundësh me atë regu pse bashkë në banjë? Po. Muhammed Aleyhisselam në ka thamë, kur doni mu fut në banjë, ose në tolete, të dera e banjës, thuani, nëse se dini duan, bismillah, të dera thua fjallin, bismillah, pastaj hin me komën e majt në banjë ose në WC. Pra atë arsye se kur çdo person i cili është në banjë dhe në WC, është nuk ka zoti me ty më as me lajket. Ata rrin jashtë banjës edhe WC-s. Kështu që na do të na pas mbrojtje. Kur na thuajmi bismillah, kemi fut me komën e majt në banjë ose në toalete, në mes gjinit edhe teje bohet një perde, nuk të shefaj tyje. Po nëse na jemi fut pa bismila, jemi zhvesh krejt, po dojna mu pastruhe, edhe po këqyremi në pashyre, prej pashyres del gjini ose gjinesha dashurohet në ty edhe ti në trupin tanë. Pastaj, ky thirret gjini i dashuris. Edhe që ky gjini i dashuris, nuk ke len atë femnën mu martu me tjera femna. Se që ky shejtani ka hinë trup, që ky shejtani nuk e len mu dashuru kjo me tjerë, se me një fjallë tjetër, tash është gruja e shejtanit është kjo. Ose, ky mashkli u dashuru në gjineshen e ka, gjineshen e ka gru. Qka? A keni që të thojnë të na, ky është me ta, u martu me ta, o ku një fjallë për para, thëshin. Tash që ky djallë, ose që kjo vajzë, kur dënë më martu, nuk ka shansë më martu me njerës, tanë. Nëse një vajz del mu taku me një djal, mu martu ose mu pëlqyje në thojmi, tash që këtë gjini, që këtë gjinesha i thet kësaj femnës me qitë besheret po do mu martu të ja, kjo nuk e she atë djalin shfar bukurije ka, e she kretë shumë tun. Edhe tash kjo thet, se din as vetë shkakun pse onda, pse si pëlqej, edhe e hup, krejt e hup atë shpresat me umartue, me 100 djemë mi qitë, bukurushat matë mëlaj nuk i pelqen. Po edhe këtë djali cili është i prejkun, është gjinesha e ka hinë trup, këtë nuk dashurot në femna tona. E se i thet që kjo gjinesha me qitë besherete do më martu të ja, me këtë se nuk e shesu një sajna se qysh është. Po, ka shërim, nëse që këtë përsan, dënë me u taku me një femen, dohet të këndohet Kur'an me një kofe me uj, edhe dy orë për para se mu taku që këtë djallë ose që kjo vajzë, në takim me një qikë ose me një djallë, vetëm shpërlahet me ata uj. Pastaj gjinë shejtani nuk ka ma
forcë, në kontaj person, largohet edhe vjen puna në fëju më dashuru. Po gjithë qysh do të më bo rukje. Po ta dini mirë, se këta persona kanë mardhani imtin me sidomos moshkli, me atë gjineshen që i ka hinë trup, natën kur flejnë, i vjen ajo në formën e një femrës të bukur, kanë mardhanje. Edhe si femna, si moshkulli. E këta njerës të ta thirët gjini i dashuris. Edhe 70 djetë komi buaj persone dhe persone s'ka në mëjtë martu. Nese nuk bëjnë rukje, nese si praktikojnë terapijat si mbas regulave cilat ne e kam suhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E hoxha, keni pas rast që ju kanë ardhur një ish çift që kanë qenë bashk, edhe që keni arrit mi bashku? Po. Kemi pas raste, ma shumë të ndodhin të femna. Kështu që, kur këndohet rukja, kur këndohet Kur'an, pacientja do të jetë si mbas ves islam e veshën, do të merë abdes, do të falë dy rekate, do të kthehet në drejtim të kibles, e hoxha, rukjegjia i cili bën rukje, i përdor ajetet kuranore kundër sirrit, kundër magjisë. Sikur për shembull, këndohet suratul al-Fati, alhamdulillah, ku Muhamedi asam ka thonë, është nona e gjitha smundjeve. 7 herë këndohet, alhamdulillahi, këndohen 5 ajetet e para suratul al-Baqare, këndohet tesbiduaja, se tesbiduaja është mbreti i gjitha jetëve kuranore, ku e damton e shkatërën gjinin shejtanin. Pastaj, këndohen ajeti kuranor që ka ardhë për shërim, pastaj këndohen ajetet kuranore nëse e ka sirin ma gjin të pim, këndohet ajeti i suratul al-Baqare, suratul al-Baqare, ajeti 102 i suratul al-Baqare, pastaj këndohet suratul il-Has, Feliku, Nasi edhe gjitha tjera të ajeti kuranore. Po, nëse ka kjo dridhje, ose ka reagime, se këto ajeti kuranore, është sikur se me gju flak, e kurse gjinet nuk e përballojnë. Pastaj, i jipet për me pije, se gjinet damtohen në disa mënyra. Damtohet kur lexohet Kur'ani, mundet për me u lajmrue. A në fillim thet nuk du me dal, ka me mbyt, ose thot gruja ime. Po, pacientja e cila ndëgjon Kur'an, du të mu qunë kom, i mbyll syt edhe i zgjat dorë. Kjo është mënyra më e mira që e damtojnë atë gjinin e shejtanit. Po bëhet pyetja, pse i mbyll syt? Kur ti mbyll syt, ata shumë më shpejt aktivizohen. Se gjinet e shejtanit, nëse kanë hin trupin e personit, hin nëpërmes gojës, hin nëpërmes hundës, edhe hin nëpërmes veshëve. Kështu që çdo paciente, duhet me mbyll syt, se nëse gjini tenton me dalon, me bu me dal për syve, automatikisht e vërbon. Hoxha, më është ma të regu një rast ma interesant ose të veçant që ka rastis me një pacient ose paciente, po, që kështë doshtë me ndome njëve. Kemi pas raste që më kanë thirën, kam shku